Ajde tu!
računa, sa kojim para tu je? Šut para! Hvala!
Thank you.
Ishte dhe i rast tjetër i gjyte nga distancë nga bëj i edhe spektakli. Ka prisë shumë shumë një për e të një. Pjesa parë shkomplet e bëndë, po 1-0, 2-0, 2-1, dërsa bëndu me 1-3-1, po e dire 3-2. Një të në të pastrojo. E bëndë? Një e këtë kapacitetë, që përsa kërë shumë kapacitetë e s'ponë në gjithë. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
Fresco,
Non è che io ti ho detto che ho io il calendario, non è che io ti ho detto che ho.
Oh,
Opinião, amor. Ei! Ei!